Regjistrimi digital audio në gjykatat shqiptare tashmë është një realitet i prekshëm, kjo falë mbështetjes së programit Usajt për forcimin e sistemit të drejtësisë në vend, ndërsa në kuadër të kësaj në qytetin e Vlorës u zhvillua konferenca e 4-të rajonale leadershipit në gjyqësor. Të pranishëm në këtë aktivitet ishin ministri i drejtësisë Nasip Naço, kreu i kontrollit lart të drejtësisë Elvis Çefa, zëvendës ambasadori amerikan në vendin ton Henry Jardin, si dhe drejtuesi i gjykatave në rrethe. Ndërsa vlerësoi implementimin e këtij sistemi në gjykatat shqiptare, ministri i drejtësisë Nasip Naço shprehu bindjen se kjo do të ndikojë në rritjen e transparencës dhe llogaridhënies nga këto institucione. Ministria e Drejtësisë vlerëson shumë të rëndësishme dhe prioritare luftën kundër korrupsionit. Nëpërmjet transparencës së proceseve gjyqësore, ku duhet marrë edhe disa masa të tjera, siç janë ato legislative, administrative dhe infrastrukturore që kondërmeren dhe për të cilat synohet. Rritja e përgjithshmërisë së sistemit gjyqësor, lufta ndaj korrupsionit në sistemin e drejtësisë, si dhe përmirësimi i shërbimeve ndaj qytetarëve. Ne jemi të bindur se digitalizimi sjell rritjen e profesionalizmit të aktorëve të drejtësisë ndaj ligjit dhe kushtetutës. Regjistrimi digital audio deri më tani është instaluar në 24 gjykata dhe 110 salla gjyqi dhe gjithashtu janë trajnuar 295 gjyqtar dhe gjithë stafi administrativ i 24 gjykatave në shkallë vendi. Përsa i takon treguesve të seancave gjyqësore ku proces verbali mbahet me mjete audio, numri në total është 86.263.